Doris, ti ma mira në Kosovë. Unë kom jetu atje dhe kjo ka punu në motën time, edhe më shku në vizitu motën të ku punon, edhe kom pa një bukurosha aty, edhe kom thonë motës se po më njëftu me këtë bukuroshën, edhe qëtu ka fillu. Edhe një të mirë të madhe kanë Zvicranë që jenë gatshëm për me bo kompromis. Për çdo situatë, thonë, a pi bo një kompromis? Që këtu për shkak nuk ndodhe, këtu dhe jo, unë më shumë e kurse si. Apo na lexon pyetjen? Çfarë gjëra dëshiron të ndryshosh ose të përmirësosh për veten tënde në vitin e ardhshëm? Për veten time dëshiroj më pas më tepër kujdes për shëndet. Më ushqim më mirë, mos më azon kërkuj rrugën, me shku skeve. Okej. Mos u marr fort me politikë se kësi herë na kanë shmezu shumë njëra këta politikanë. Pse? Pse nuk përmirën me shteti, po mirën ma shumë me vetë-vetën. S'pjë intereson shteti fort, shteti bamja. Çka po mendon që ka shteti jonë ma shumë nevojë? Na kemi shumë sa nevojë, mas pare i vrafnia ka kaplu këtë shtet, njerëzit njërë në vrafni s'ka ishme. E këta, po në e gara, jo, dojmë kështu jo ashtu. Kjo është total papërgjësi. E përveç gjendjes ekonomike, apo mendoni që kemi nevojë për diçka tjetër? Po shumë sene, shtetësia është mizerabël. Unë shkoj kanë janë mi bo trajtimin me azot, me rërman, e kanë veç një enë të azotit. Shkon u hargju azotit me prit një audit disa të mbushit. Një spital i Prishtinës kryqytetit. Kjo është, asë në Afrikë nuk ndodhë kështu. A ka ndodhur ndonjëherë që keni pas nevojë domosdoshmërisht për azot edhe nuk kanë mujt mjaft gjetë? Unë po them, nuk unë atje, shkon aty s'ka azot. Telefononi kur vjen azoti. Çfarë, ku kemi rrina. Për më keq që duna mi, nashta tha, spital kur tani ku ta shohin këtë video thonë që ky çka po fol keq për ne, po çka është e vërtetë, ha? Që ty ku mas shumë të shkojnë njerëz se kanë trajtime më të mëdha, një vesh një shisha azotit është, merë man. Spitali i kryqëtetit, i Krajinës. Për shëndetësia është me të vërtetë gjetet. Masënaj, o tjetë afshtirë për Shqinë, ajo shumë i papastër. Prej tetor deri në mars kemi vujt shumë, ha. Kjerët e vjetra, komunikacioni, ngulfatun, s'ki ka me hecë, trotuar, s'kemi trotuar. Që ata që kemi në parku kjerët, më rëman, njëherë kur t'jeken kjerët, kretë trotuar du t'mi ndresë, janë prish trotuar. Edhe na duhet non stop me ikë, me botë si kësa ku të shkojmë rrugëve, minurit për kjerëve. Apo mendon që edhe aksidentët po ndodhin për shkak gjendjes? Nuk e di për aksidente, veç për kampësorët të shufti, mërë për një nanë me fëmijë, ose për një invalid. Unë s'kisha pas që më konë invalid me karrocën në Prishtinë. Është të merë, ha? Shumë e vërtet kjo. Po du me të pyet edhe për gjendjen e kolonave në Prishtinë. Çka po mendon për kryetarin e Prishtinës? Ky kryetari i Prishtinës, unë nuk jam gjatë tu, jem që një vjetë, veç për mendoj që ka premtuar shumë pak ka bo. Apo mendon që ka me u zgjedh prap kryetar? Kur s'ma përmend që zgjedhin këto kryetar, ja. Tu duhet marrë dikush që ka rrojt në këtë qytet, që din që shfrymon qyteti, që din prioritetet e qytetit. Jo, unë e di që ajo është arkitekti mirë, ka jetu në Londër mirë, por nuk projektohen njësoj se edhe si në Londër si këtu. Këtu shkon jeta ndryshe. Tu duhet dikush që jeton këtu, që njeh sendet, që din me bo kompromise me tjerë. E merë pushtetin e thotë s'pë në lënë udhësia qendrore. Shka pëllu për atyre. Nëse s'les më është bo kompromisi, largo dhe e vend dikuj tjetër. Okej? Po, e ku ke jetu para një vitëv? Ku me jetu në Zvicër. Qështu do me ardhë në Kosovë me u përngull? Shok më ka do. Shok kulturor më ka do. Mi për komparitu dhe sene shumë të këndshme. Shumë njerëz të mirë, shumë njerëz të rinit kulturune, shumë sene të mira mirë, po dallimi është i madh, kuptohet. E çka kemi ndryshe na prej Zvicrës? Na kemi inteligjencën empatike kemi shumë të lartë. Kemi, domethënë, përndjem për dikon që është ma i dopt për dikush që ka nevojë, i ofrojmë. Kemi konsiderat për të vjetrit, për të smut e tutje. E të mirat që i ka Zvicra si ka Kosova? Zvicra ka krejt mira. Shka për thonë, Zvicra është maja. Qa keni punu në Zvicër? Ku punu në grafik. Ta është në pensia? Ta është në pension jam. Edhe vendose me kalu pensionin në Kosovë? Po, ndër e kum pas vendos para 25 vjetëve,
edhe kom plësu që ato ndër, po nuk e dhja, do të moj me dëru, do të moj me najt këtë kohën, se nuk është letë këtu, ka njerë pys vetën të më shkaj ka bëj këtu. E gruja, është bashkëshortja kjo? Po, kjo është bashkëshorta kjo. A është pajtu me mendimin tanë për me jetu në Kosovë? Kjo është pajtu, po nuk pëdo këtë bashkë letë me arë këtu. Nuk është njësoj, ha? Unë e kom lindë këtu e kom ma letë mi kuptu se edhe, po për zvizës më arë këtu, pak ma hevi, ha? Po shpresojmë pro që bëhet mirë, me qatë shpresë po mohem. Po, qajra ka me tjetër kërgjojsh. Unë e kom jetu atje dhe kjo ka punu në motën time, edhe më shku më vizitu motën të ku punon, edhe ku po një bukurosha aty, edhe ku më thonë motës, se po më njëftu me këtë bukuroshën, edhe qëtu ka fillu. E ti ke foli para? Po normal që ku folune. A e mon men që ka pas veshirën e parë? Ka pas jeans, ka pas flokë të gjatë, edhe Shumë qatë. ka pas stilin easy kështu. Ka shumë e bukur, shumë. Qyshu qasen mua bet me ta? E fillu mas parë për punë, kuptohet, që ka lënë motra punësh me duru motrën teme, edhe mas edhe vazhdo më tutje. A i moni men temat e para që keni bisedu? Temat e parë janë biseda për dashuri, kuptohet. E komplimenti i parë cili ka qenë? Komplimenti parë, flokët i ka pas shumë bukur, flokët e gjatë, bukur, natyror, Po. që ka qenë. Qa ka pas kjo të veçantë prej femrave tjera që ke përzgjedhur në? Ka qenë shumë spontane. Edhe një të mirë të madhe kanë në Zvicranë që jenë gatshëm për me bë kompromis. Për çdo situatë thonë, a pi bëni kompromis? Që këtu për shkak nuk ndodhe, këtu thonë jo, unë më shumë e kurse si. Po. Kjo është Zvicrana, apo? Po. A i kira pishman që nuk e ke marrë një shqiptare? Jo, valla, sori ku njofë edhe shqiptarët, edhe A i shqiptarët. përcjell kjo tradita tona? Jo, Si përcjella? Jo. A i ke vesh në timia alo? jo, se kom mend me vesh. Pse? A pse edhe shqiptarës me vesh në timia. Pa, i kanë lonë krejt traditat. Që sa vite jeni bashkë? Shqiptarë me vesh me një fustona, kjo me vesh timia, s'ka kuptim, ha? Po, po. Po flia, po dhe me qitë? Jo, për çfarë, jo. Të piqat fljata? Jo, flirat i vëham diku në restoran. Okej. Ani mirë, e pas një gjetë mënyrën që me bashkëtu me pache. Po du me të pytë që sa vite jeni bashkë? Që 35. Që 35 vite, që keni mujtë me mbjetu dashunin e juve? Po kompromise. Tu po kompromisa? Nashta edhe kjo kish me qenë mesazhi juaj për dashunin e sotit, a? Kompromisi është jeta bashkëtorë, është për çdo ditë kompromis, i ri. Kompromis mirë, po kompromis shëndetshëm, që asnjëri mes me qenë i dëmtuar. Që është kompromis. Po a zjeni najherë kështu? Normal. Për çka zjeni ma Për çdo mëngjes. Kjo nuk ka durim, sikur femra që s'kan durim. Mas parë veprojnë, mas dhe thonë, çka, s'është mira? Okej, po është e kuptueshme. Gratë dojnë shpejt mi kry punët, Po. pak kanë deficit durimi. E cilin kompliment ja thu më shpesh, se është shumë e bukur koka. Komplimentin është shumë e dashur, është shumë e vyshme. Ka disiplinë, edhe shumë sene tjera. E do në halon njëtë si para 35 vite. Dhe ma shumë. Dhe ma shumë. Që e kishë thonë diçka që ta është para kamerës? Doris, ti ma mira në Kosovë. Me të vërtet që nga shumë e bukur, edhe pas ka ditë me zgjedh kësët një këto. Okej. Faleminderit shumë, po një mesazh për dashurinë apo na jap, nëse jo ka kështu qefti mrekullueshëm. Për dashuri, jo, mrekullueshëm. Dashuria është shumë e nevojshme, sikur oksigjeni që kem nevojë, për dashuri kem nevojë në çdo aspekt. Kështu që duhet një kushtu koma tepër dashurisë, mi dash një tjetrin. E ti një me binde Zvicranën marrë me jetu në Kosova? I kjo nuk Halas është ka vendos marrë në Kosovë. Jo më të punu për me bindë. A jetu punu me bindë? Po. A më duket që kjo tash pas ka bindë ty për me shkuanej? Faj, edhe qysh nuk ka një zgjidhjet prefekte, që të mos zgjidhja është në mes dikun. Po rrini të thu sa në Zvicër, sa në Kosovë. Zgjidhja ma mirë është me bë kompromis. Erk në hera në e. Po. Është e kotë me lyp një zgjidhje, nuk ka një zgjidhje. Që të mos të kombinim i zgjidhjeve, për me kalu ma mirë. Rregull, atëherë faleminderit shumë për juve, edhe e qofshi që çdo mirë që shpodokni. Faleminderit shumë.